Kryeministri Edi Rama ka kërkuar nga deputetët dhe ministrat që të zhvillojnë sa më shumë takime me qytetarët në vijim të turit të llogaridhënies. Gjatë mbledhjes së grupit parlamentar, shefi ekzekutivit ka theksuar se të gjithë zgjedhurit e drejtuesit politik duhet të dalin dhe përtej zonave të tyre në komunikim me njerëzit. Rama ka porositur që gjatë diskutimeve të bëhen të qarta reformat e ndërmarra nga qeveria. Lideri i mazhorancës kërkoi gjithashtu që pjesë e turit të llogaridhënies nuk duhet të jenë vetëm ministrat dhe deputetët, por edhe përfaqësuesit politik të Partisë Socialiste në pushtetin vendor.